thuaj un nuk e di a do të jetë afër as larg. Pra nëse Muhamedi alayhis salam nuk ka pas kompetencë dhe drejt të shprehet, sepse Zoti nuk e ka informuar apo nuk e ka njoftuar, normalisht që janë njoftuar para shenjat e kiametit, pra ato që quhen shenjat para të kiametit, qofshin ato para shenjat e vogla apo para shenjat e mëdha. po, ditë fikse jo, siç ishte rasti kur Xhibrili e pyeti Muhamedit alayhis salam dhe i tha: "O Muhamed, më thuaj kur do të bëhet kiameti?" Përgjigja ishte: ai që pyetet nuk është, me nuk është aji, pyetci, pra, pyetci, më i ditur se pyetësi. Se pyetësi, do të thon një iu që është që pyet për diçka do thotë se nuk din as gjëra të kësaj teme. Mirë, por në këtë rast si i pyeturi dhe pyetësi ishin njësoj që do thotë nuk i është puluar as kujt. Dhe kjo normalisht ka urtësitë veta brenda në mënyrë që njerëzit domethën sepse merren moment sikur dihej data, sikur dihej se kur do pa, të ndodh, do të humbtej kuptimin. Normalisht. Edhe do të kishte çoroditje, do të kishte çoroditje.